Shumica e shtëpive në rajonet e përmbytura janë të pabanueshme, kurse banorëve të këtyre zonave janë strehuar në fshatra fqinje. Hasanbeku rezulton vend banimin më të prekur. Drejtuesi e qendrës për menaxhim e kriza, Suzana Saliu, njofton se ka siguruar një konvikt në Gaziba për strehimin emergjent. Ajo ka paralajmëruar se në zonat e përmbytura deri nesër do të kthehet energjia elektrike dhe ka bërë të ditur se vetëm sot në terren janë angazhuar të paktën 1000 ushtar për të larguar ujin nga fshatrat e përmbytur si dhe për të pastruar mbeturinat dhe kafshët e ngordhura. Sipas saj, për vlerësimin e dëmeve janë angazhuar 15 ekipe me nga 15 anëtarë, kurse kompenzimi pritet të bëhet shumë shpejt. Sot intenzivisht punojnë ekipet për vlerësim, pompat për pastrimin e ujrave dhe mbeturinave. Sot janë angazhuar 1000 ushtar me 1000 pompa për të pastruar terrenin. Sot pritet të kemi edhe drita. Shumë familje kanë braktisur shtëpitë e tyre sepse asgjë nuk është funksionale dhe banorët kanë qenë të detyruar të lëshojnë shtëpitë e tyre. Shumica janë vendosur nëpër familje tjera, dikush ka gjetë zgjidhje duke u strehuar me Tiranë, por edhe shteti është përkujdesur për këtë aspekt. Është përgatitur për strehim të përkohshëm qendra Paterin Zogarevski, një internat i shkollave të mesme në rajonin e Gazibabës, për strehim emergjent, kur deri tani kemi të strehuar 30 persona, kryesisht pleq, deklaroi drejtuesi e qendrës për menaxhim e kriza, Suzana Saliu. Dy ditët e kaluara në pjesën më të madhe është përfunduar evidentimi, vlerësimi dhe konfirmimi i pronësisë të shpendëve dhe baktive të imta të mbitura nga vërshimet në rajonin e Shkupit dhe të Tetovës, si dhe gruposje tyre në lokacione përkatëse të caktuara nga ana e veqeverisjes lokale. Siç njoftoi Agjencia për Ushqim dhe Veterinari, ky aksion zbatohet nga ekipet e saj ekspertë në bashkëpunim me Ministrinë e Bujqësisë, Pyjeve dhe Ekonomisë së Ujrave dhe Shoqërive Veterinare, me qëllim parandalimin dhe pengimin e paraqitjes së smundjeve infektive në rajonet e vërshuara. Nga dje pas dite bëhet edhe të heqja, evidentimi, vlerësimi dhe heqja dhe gropimi gjedhit në rajonet e përmbytura.